Po, a di që kam po më qudit shumë tek levizja vetë vendosje. Unë jam e prirur t'i besoj veprimeve konkrete, vendimeve konkrete që kanë ndodhë në vendin tonë, edhe ato që do të ndodhin. Gjithmonë kanë qenë dyshues në shtetë ndërtim të Kosovës. Prej periudës unë mikut, kur kanë paragjiku vendime dhe situata, edhe për pavarësinë e vendit, edhe e të tjera, e të tjera. Dhe gjithmonë kanë gabuar, kanë dështuar në parashikimet e tyre. Parashikimet duhet bazohen në fakte. Kësa në marveshje asociacionit. Parashikimet duhet bazohen në fakte. Dhe si qytetari vendit, edhe mbi gjitha, se na jemi shtetë multietnik, mirë po shumica jemi shqiptar, dhe duhet të ndihemi mirë me këtë. Pra, qasja gjithmonë negative, dyshimet gjithmonë atë se asgjë e mirë nuk i vi këti vendi, është për të lënë për dëshiruar në këtë rast. Se jemi farë në fund, a do t'i kushtoj Kosovës, pra shkuarja në proces negociator, se është edhe takimi i Parisit, pastaj në qovë se nuk do t'ket unitet politik, kjo përçarja, a do t'i kushtoj? Shkurtimisht, ju lutem. Konsideroj që ne duhet t'jemi më të bashkuar se kur, sot, jo vetëm për ne që jetojmë sot dhe jemi, mirë po për hirtë fëmive në tardhmen, edhe për tardhmen e vendit. Pra ndaj, jo do t'i kushtoj, po çmimin më të madhë të historisë së rejtë Kosovës do t'a paguajmë nëse ne nuk jemi unik në këtë situatë. Zonja Dëlluk?